sună de ceampă. Që sot jam së bashku me ju. Së pari për t'i uruar detyrën e re prokurorit të përgjithshëm, për t'i uruar punë të mbarë dhe suksese në misionin shumë të rëndësishëm të institucionit të prokurorisë. Por nëse ky urim artikulohet për prokurorin e përgjithshëm, ju siguroj që ky është urim për gjithë secilin prej jush. Pasi në gjykimin tim, por besoj që edhe në perceptimin e tërë opinionit publik. Jo vetëm pse organi akuzës është i organizuar dhe funksionon në mënyrë të tyre që prokurori përgjithshëm përfaqëson të gjithë trupën e akuzës, por dhe misioni dhe mënyra e përmbushjes e misionit në çdo prokuror i Republikës është pa diskutim një reflektim i përgjegjësisë, i profesionalizmit dhe i angazhimit të gjithë strukturës së organit akuzës. Më së pari, dëshiroj të shfrytëzoj këtë takim me ju për të shprehur të gjithë vlerësimin tim për të gjithë angazhimet, kontributet, punën e bërë gjatë gjithë këtyre viteve nga prokurorët e Republikës. Është një realitet i pamohshëm që krimi i organizuar, fenomenet e kundërligjshme janë goditur në mënyrë të vazhdueshme nga ligji në Shqipëri. Drejtësia ka bërë gjithë një punën e saj. Dhe nëse sot kemi rezultatet e larta e luftën ndaj krimit, veçanërisht krimit organizuar, luftën kundër trafikut, rezultate edhe në luftën kundër korrupsionit, padyshim që kjo i takon rreth para angazhimit të gjitha atyre individëve të cilët janë të angazhuar profesionalisht dhe japin kontributin e tyre brenda agjensive të zbatimit të ligjit. Dhe një nga këto agjensi, thelbi kryesor, të rëndësishme, është padyshim organi i akuzës. Por, nga ana tjetër, po aq reale dhe vërtet është që situata në lidhje me pritshmërinë në raport me standardet e kërkuar, përballë ambicieve dhe objektivave që ka shoqëria shqiptare dhe ndërsi shteti shqiptar, pra në këtë kontekst dhe në këto raporte, kjo situatë e funksionimit të organit të akuzës nuk është pozitiv. Kjo nuk do të thotë në ndërsim për punën e bërë. Kjo mbi të gjitha nuk do të thotë dekurajim për angazhimet që ju takoj. Kjo mbi të gjitha do të thotë një sfidë. Një sfidë shumë e madhe për secilin prej jush. Nga prokurori i përgjithshëm tek çdo prokuror i Republikës. Të nderuar prokuror, unë gjykoj se ju keni një privilegj shumë të madh. Keni një privilegj të veçantë, i cili është e drejta që ju është dhënë ju për të përfaqësuar interesat e qytetarit shqiptar në procesin gjyqësor. E drejta që është dhënë juve për të ngritur pretendimet dhe akuzën në emër të qytetarit, por dhe në emër të institucioneve publike. Ky është një privilegj i madh për secilin prej jush që është pjesë e kësaj agjencie kaq të rëndësishme për shtetin së drejtës dhe për shtetin ligjor. Prandaj e konsideroj këtë situatë
bi bazë në objektivave që ju keni, bi bazë në asaj që ka sot qytetari shqiptar kërkon nga shteti ligjor, dhe shteti nuk është një nocion, ajo. A i përbëhet në institucionet, të cilat janë të ndërtuara me bazën e legislacionit përkatës, të cilat mbahen dhe funksionojnë me bazën e taksa paguzve shqiptarë, por kam përgjësi në funksionimit mekanizmit dhe mbajtjes në këmbë të shtetit që bënd mundur pasaj funksionimi normal të shoqërisë. Pra nuk është vetëm sfit, por është një përgjësi shumë e madhe shoqërore dhe civile jute. Prandaj, këto momente, dëshiroj t'i adresoj thirrjen e përgjegjshmërisë të gjithë secilit për jush, për ta parë angazhimin dhe detyrimin e tij individual, profesional dhe qytetar si një pjesë e një kontributi të domosdoshëm dhe të pazëvendësueshëm për shtetin, shoqërinë dhe të ardhmen tonë përbashkët. Ju thashë që keni një privilegjë, sepse kështu e besoj dhe kështu e argumentoj në analizën time. Jam i bindur që bashkohen me mua sot këtë analizë shumë, shumë qytetarë të mëndë. Por nga anë tjetër unë bashkohen me perceptimin e qytetarëve të mëndë, që këtë privilegjë si cili për jush duhet ta meritoj. Dhe për ta merituar, një si cili për jush e ka mundësi për parë, për të funksionuar, për të mbushur detyrat, për të angazhuar, në nivelin profesional, në nivelin qytetar, dhe në nivelin e një njeriu e cilë është pjesë e rëndësishme dhe tepësore e shtetit. Është një krajsi dhe një mundësi shumë e mirë, sot që jemi mbledhur gjithë bashku dhe unë do të inkurajoja, në vijimësi, forma dhe metodat të tila të takimit, të diskutimit. Naturisht, kjo është çështje e organizimit tuaj dhe jam i bindur që prokurori përgjithshëm ta ketë këtë projekt. Por pse jo dhe presidenti i Republikës, si një nga qytetarët e këtij vendi, por me mundësi shumë të mëdha që i ka dhënë kushtetuta dhe ligji, për të bashkëbiseduar, për të diskutuar, për të adresuar problematika, për të nënvizuar sfidat, për të kërkuar angazhime, mund dhe duhet të organizoj takimet dhe bashkëbisedimet tila si format transparente, të rëndësishme për publikun. Ne të gjithë jemi të privilegjuar, sepse kemi një mandat të rëndësishme për fajësimi. Por nga në tjetër kemi detyrimin për të qenë hapur, për të qenë transparent ndaj qytetarëve, ndaj opinionit publik. Edhe për të përcaktuar dobësitë dhe problematikat. Edhe për t'i thënë njëri tjetrit shqetësimet që ekzistojnë. Larg emocioneve, larg tifozllëkut, por tërësisht brenda përgjegjshmërisë qytetare. Dëshiroj që në këtë takim me ju, të parin si presidenti i Republikës, që në kryeherës të garantoj prokurorin e përgjithshëm, dhe të gjithë prokurorët e Republikës, se dhe presidenti i Republikës do të gjeni një mbështetës të fort të kauzës të tuaj, do të gjeni një mbështetës të fort të punës të tuaj, të angazhimeve të tuaj, ashtu si do të gjeni një dëshirues dhe kërkues të madh të kurajës të tuaj profesionale dhe civile. Pa profesionalizëm dhe kurajo do të jetë vështirë për mbushja e detyrës, jo nga ju, që për nga natyra e punës keni vështirësitë shumëta, po për çdo në punës publik të këtij vendi. Prokuroria, përveç se një organi të rëndësishëm të shtetit ligjor,
është pjesë shumë e rëndësishme e sfidës tonë të madhe kombëtare që kemi të reformës në sistemin e drejtësisë. Jo vetëm është pjesë e rëndësishme, por është një pjesë që tregon në mënyrë më transparente të mundshme kur funksionon, se sa e shëndosh apo i dobët është sistemi i drejtësisë si i tërë, pasi është një strukturë që puna jep mundësinë të jetë më i verifikueshëm, më i monitorueshëm, më i gjykueshëm në mënyrë më të drejtë për drejtë, edhe nga pikpamja përmbajtësore e punës, se sa operatorët e tjerë të sistemit drejtësisë. Kështu që në këtë kontekst, çdo aktivitet juaj, çdo veprimtari juaj, çdo performancë e këtij institucioni, është kontribut për reformën kombëtare në sistemin e drejtësisë. Është kontribut pozitiv ose negativ në perceptimin e shtetit ligjor. Është kontribut pozitiv ose negativ në mënyrën se si individi e ndërton raportin e besimit me shoqërinë në cilën ai jeton. Është raport pozitiv ose negativ në mënyrën se si çdo individ sillet ndaj shoqërisë në cilën ai jeton. Sepse pa mekanizmat rregullator të shtetit, individi bie në kaos. Prandaj kontributi juaj për forcimin e institucioneve të shtetit, për forcimin e ligjit dhe funksionimin e ligjit vetëm në mënyrë të drejtë, ka ndikim të madh tek individi, që do të thotë ndikim të madh tek gjithë shoqëria më pas. Unë kam bindjen e madhe dhe të palëkundur se me këtë trup prokurorësh të Republikës që ne kemi, duke patur parasysh kontekstin profesional në radhën e parë, por edhe duke besuar tek dëshira që ekziston, ndoshta fatkesisht shpeshherë të ulatur për rrethana dhe arsye nga më të ndryshme, por që duhet rrezikuar, dhe kjo përgjegjësi i takon radhën e parë prokurorit përgjithshëm, pas prokurorëve të rrethëm, dhe çdo prokurorin në këtë. Pra kam besim që kjo institucion të ngrihet me shpejtësi në atë nivel të cilën qytetarët shqiptar kërkojnë të shohin shtetin e tyre të funksionojë. Prokurori i përgjithshëm foli për një sfidë midis shumë të tjerash, cilën unë tërësisht e vlerësoj dhe mbështes. Çështjen e besimit të publikut tek organi i akuzës, tek prokurorët, por dhe të vetë prokurorëve tek sistemi i tyre. Prokurorët në radhë të parë duhet të kenë besim. Duhet të kenë besim për profesionin e tyre. Duhet të kenë besim për sistemin e tyre, duhet të kenë besim se mekanizmi pjesës cilës ata janë funksionon në mënyrë korrekte, në mënyrë të tjilë që ata më pas të vijen tërësisht në funksion, në mënyrë të ndershme, në mënyrë profesionale, në mënyrë hapur, në mënyrë kontribuese, që jo të gatshëm dhe për sakrificat. Ky është misioni që keni më parë. Ashtu siç shteti vet, institucionet e këtij shteti kanë detyrimet ndaj jush për të garantuar të gjithë ambientin e domosdoshëm, të nevojshëm, infrastrukturën dhe garancitë për ju dhe familjet tuaj për të përmbushur ju detyrën pasaj në emër të shtetit. Që të dyja këto elemente ecin dhe duhet të ecin paralelisht, me të njëjtin shpejtësi. Çdo çalim në ecin paralele të këtyre dy çështjeve krijon
indicazione jo pozitive tek njëra apo tek tjetra. Që do të thotë, një lënie pasdore dhe mos angazhim i plot i vetë shtetit, i vetë shoqërisë, për të ofruar të gjithë ambientin e domosdoshëm krijon probleme në funksionimin e punës dhe përmbushjen e detyrave nga prokurorët, ashtu siç çdo çdim. Dhe mos angazhimi plot i punës dhe i detyrës nga prokurori krijon probleme të rënda tek shteti vetë dhe tek shoqëria. Unë jam njohur gjithashtu përveç angazhimeve tuaja dhe me problematikat e punës që ekzistojnë në rradhën e prokurorisë. Çështjet që janë sfida padyshim në radhë parë prokurorit përgjithshëm, i cili kam besim që do t'i qaset me angazhimin më të madh, me përkushtimin më të madh. Jo vetëm për shkak të eksperiencës dhe njohjes gjatë që ka të punës, por dhe individëve, por dhe për shkak të ambicive dhe objektiveve që ka shprehur për cilat unë e vlerësoj dhe i ofroj pështetin maksimal të timen si presidenti i Republikës. Por nga anë tjetër këto problematika duhet të jenë pjesë edhe diskutimeve të trupës prokurorëve. Duhet të jenë pjesë e sugjerimeve për të gjetur zgjidhjet më të mira të mundshme dhe në kohën më të parë të mundshme. Është një fakt nga kesa e mjaft prokurorëve, prokurorit të ndryshme, e pa barabakt me prokurorët të tjerë. Nga kesa e cila pa diskutim ndikon në mënyrë të drejtë për drejtë tek cilësia e hetimit, tek cilësia e organizimit dhe menaxhimit të hetimit, që do të thotë drejt për drejt prekje e cilësisë së drejtësisë, që nga vonesa e trajtimit hetimit e dosjes hetimore që reflektohet më pas edhe në shkallët e tjera të trajtimit saj, kam fjalën gjykatë, por dhe tek përmbajtja cilësore e produktit që ka sjell hetimi dhe menaxhimi i hetimit që është bërë nga ana juaj një dosje të caktuar hetimore. Ndaj, besoj që ka ardhur koha që kjo çështje të diskutohet dhe të gjendet një zgjidhje, qoftë në aspektin e një rivlerësimi të strukturës për të shpërndarë në mënyrë të drejtë numrin e prokurorëve sipas prokurorive, ku ngarkesat janë të ndryshme, pra kjo shpërndarje të bëhet në përputhje me ngarkesën, qoftë një studim të bazuar dhe të argumentuar për shtimin e numrit të prokurorëve, prokurorit caktuar. Dhe unë do ta mbështesja plotësisht një propozim serioz të mbështetur mbi bazën e një studimi të ardhur nga eksperjenca e punës tuaj, duke negocuar më pas qoftë me qeverinë, qoftë me parlamentin, dhe jam i bindur që të gjitha institucionet kushtetuese të këtij vendi kanë vetëm një interes përbashkët. Ti bëjmë institucionet funksionuese sa më mirë që jetë e mundur. Dhe veçanërisht ato që lidhen me shtetin ligjor dhe shtetin e së drejtës. Por kjo kërkon dhe qartësi dhe bindje se kemi eficiencën e plot të kapaciteteve tona profesionale të prokurorëve që kemi dhe të infrastrukturës që kanë prokurorët pranë vetës, veçanërisht të policisë gjyqësore dhe më radh të tjerë operatorë që punojnë në interes të një hetimi të caktuar. Për këtë më mirë se kushdo mund ta bëni ju, por mund ta bëni në mënyrë të drejtë, sipërfaqësore, të argumentuar apo jo. Ndaj vlerësimi më teshëm i një projekti propozimi të tillë do të varet tërësisht nga serioziteti dhe argumentat që jepen. Por që është e domosdoshme, dhe unë jam i bindur që është e domosdoshme, gjetja e një zgjidhje për të shmangur ngarkesën e tepërt në disa prokurorë dhe disa prokurorë, sepse kështu do të shërbejmë sistemin, eficiencës së funksionimit të sistemit, eficiencës së dhe cilësisë të tij.
gjeni kryesorët në atë që quhet implementim të politikës penale. Keni eksperiencat më dhaja. Ka nisur të përmirësohet dukshëm për sa i takon cilësisë së individëve që bëhen pjesë e prokurorisë. Prokurorët në shkollën e magjistraturës janë një reformë e rëndësishme dhe një kontribut shumë thelbësor, si për sistemi gjyqësor dhe për prokurorinë. Por, ka konstatime të shumta që qasja ndaj politikës penale nga prokurorë të ndryshëm për çështje të ngjashme trajtojnë politika penale të ndryshme. Kjo më pas sjell më një herë dyshimin e madh mbi akte korruptive të prokurorëve që çdojnë dhe ndryshojnë në mënyrë drastike qëndrimin dhe politikën penale ndaj çështjeve të ngjashme. Dhe kjo përcjell më një herë krimin e një mosbesimi të madh tek qytetarët e publik. Natyrisht, çfarë do të thotë një qytetar i këtij vendi, ku shef që për të njëjtën çështje të ngjashme trajtohet ndryshe nga një rast tjetër në qytetin e tij apo diku tjetër. Sot jemi një shoqëri e hapur, shoqëri transparente. Vështirë t'i fshihet publikut shqiptar sot mënyra se si funksionojnë dhe si sillen institucionet publike. Që do të thotë si sillen individët që janë pjesë përbërës e këtyre institucioneve publike. Kështu që kjo kërkon një zgjidhje. Cila do të jetë zgjidhja, do ta takon ju. Prokurorët përgjithshëm ta kërkojnë tek ju dhe ta konkludojnë bashkë me ju. Përmes standardizimit të sjelljes në lidhje me ushtrimin e politikës penale për çështje dhe kazuse të njëjta. Ushtroni ndjekjen penale. Sfidat më vaken. Askush nuk duhet ta mendojë dhe duhet sillet që është punë e lehtë për të ushtruar ndjekjen penale. Në radhë parë, veprimtaria antiligjore dhe kriminale bëhet gjithmonë më e sofistikuar, që do të thotë kërkon më shumë angazhim profesional dhe përmirësim dhe modernizim të infrastrukturës në ndihmë të hetimit. Interesat janë të shumta, presionet janë të ndryshme. Ka pasur dhe kërcënime ndaj prokurorëve. Por jam i bindur që ne asgjë s'na tremb. Askush nuk është mbi shtetin dhe nuk do të jetë kurrë mbi shtetin dhe ligjin. Secili prej jush funksionon në mënyrë individuale për çështje të ndryshme që ka. Por dua të garantoj sot ju dhe opinionin publik që trupa e prokurorëve dhe ndërsi institucionet e shtetit janë të gjithë bashkë dhe do të qëndrojnë të gjithë bashkë në përballjen e çdo sfide ndaj veprimtarisë kriminale. Por kam mjaft çështje dhe raste ku ushtrimi i ndjekjes penale bëhet me standarde ndryshme apo bëhet në kushtet e një trajtimi jo të njëjtos të ligjit vet. Dhe kjo është përgjegjësi. Përgjegjësi e drejtë për drejtë e prokurorëve. Do të marr një shembull. Një shembull i cili ka shkërcimin dhe rënien e tij në këtë kontekst. Krijuam para disa vitesh task force për ndjekjen e krimeve ekonomike dhe akteve të korrupsionit. Me ndihmën e miqve më të mirë të Shqipërisë. Nisi një punë për t'u admiruar. Dinamik. Rezultate konkrete. Pati dhe presion, pa diskutim. Pati dhe përballje tuaj me operatorë tjerë të sistemit drejtësisë. Po kjo asësi nuk mund të justifikoj
Elimin e rënjes sa angazhimet e dinamikës dhe të agresivitetit pozitiv në kuptimin ligjor të atyre prokurorëve që ishin pjesë e task force-s. Ai dimension cilën ne menduam që do t'i jepnim, ai vlerësim që u dha se cilit prej prokurorëve që ishin pjesë e kësaj trupe të veçantë, ai do kishte shërbyer për një shembull të tërë, cili do të udhëhiqte pasaj tërë trupën e organit akuzës dhe tërë mundësinë, mënyrën e funksionimit të organit akuzës. Sot, nuk jemi në atë nivel që kishim ditët apo muajt e parë të krijimit të asforcës. Kjo është një realitet. Kjo kërkon analizë, kjo kërkon me gjitha reagim. Unë vetëm i bindur në besimin se mënyra e funksionimit në metodikën apo formën e task force-s është nga mënyrat më të mira të organizimit dhe funksionimit të hetimit. Sepse është mundësia spari për të fshirë në këtë strukturë kapacitetet më të mira profesionali që ne kemi. Për të fshirë në këtë strukturë prokurorët më kurajos që ne kemi. Për të fshirë këtë strukturë ata prokurorë që e adhurojnë profesionin e hetuesit. Për të fshirë në këtë strukturë ata që duan të jenë kontributor real për vendin, shoqërinë dhe shtetin e tyre. Por duke inkurajuar këtë formë dhe këtë mënyrë për prokurorin e përgjithshëm, ku besoj që për raste të ndryshme të hetimit të çështjeve që kërkojnë më shumë angazhim, më shumë potencial, më shumë përballje ndaj presioneve apo shantazheve që mund të vinë nga bota e krimit apo kur e diun. Kjo të shikohet dhe të vlerësohet më pas si një pjesë e rëndësishme e vlerësimit profesional për karrierën e një prokurori. Që do të thotë, ai prokuror i cili ka qenë pjesë këtyre task force-s, duke vlerësuar patyshim dhe rezultatet, të ketë bonuse të veçanta në karrierën e tij brenda organit akuzës. Dhe unë do ta inkurajoja shumë këtë formë të funksionimit. Eksperiencat më të mira botërore të mënyrës organizimit në task force-a dhe për kushtet veçanta dhe kushtet specifike që kërkon një hetim i caktuar kanë treguar se kanë qenë shembujt më pozitiv të mundshëm në arritjen e rezultateve të kërkuara në momentet veçanta dhe për rrethanat e caktuara. Një çështje e cilën dëshiroj t'ju adresoj prokurorit përgjithshëm, por dhe ju të gjithëve në të sallë, është patyshim lufta ndaj krimit organizuar. Lufta ndaj krimit organizuar tashmë ka krijuar një eksperiencë pozitive në Shqipëri. E përmenda edhe në fillim të fjalës time që në rezultatet e luftës ndaj krimit organizuar është evident kontributi i prokurorëve tanë. Por një fenomen i rëndësishëm, ndoshta forma më e sofistikuar e krimit organizuar dhe forma më e rrezikshme për shoqërinë, shtetin, individin dhe vetë prokurorin, që nuk ka pasur në gjykimin tim atë hetim të thellë dhe të merituar, është pastrimi parave. Kjo kërkon të nderuar prokuror një qasje shumë serioze, marrë në konsiderat dhe një përgjegjësie shumë madhe. Pastrimi parave gjeneron format më të egra dhe më fatale më pas të veprimtarisë kriminale. Natyrisht që për sa kohë thash dhe mendoj dhe besoj si një nga format më të sofistikuara të krimit të organizuar, kjo kërkon një qasje po aq profesionale, po aq kurajoze, me infrastrukturë të përparuar,
nëse do të flasim për një sfidë tjetër. Një sfidë e cila nuk është vetëm me shoqërinë shqiptare, por ne kemi përgjegjësi për shoqërinë tonë. Ne kemi përgjegjësi për vendin tonë. Ne kemi përgjegjësi për qytetarët tanë. Ndaj duhet të diskutojmë, ta shohim dhe ta përballim këtë sfidë për aq sa ajo është shfaqur në vendin tonë. E kam fjalën për luftën ndaj korrupsionit. Që është gjithashtu e sofistikuar, që ndesh apo kundër përgjigjet sa herë tentohet të prekë. Por, kemi edhe ne këtu, në këtë histori, kontributet mira, ashtu si që kemi gjithashtu dhe raste kur nis një proces hetimi për nënpunës publik të korruptuar, provat evidente dhe të qartë në dosjen e prokurorit dhe shterojnë rrugës. Dhe në momentin e përballjes në sallën e gjykatës, çuditërisht provat ose janë bërë dobta, ose një pjesë kanë humbur rrugës, apo shpeshherë në mënyrë akoma më skandaloze dhe nuk paraqiten. Unë që ju aftem këto nuk i di më mirë se sa ju. Ju i dini shumë herë më mirë se sa unë, sepse jeni pjesë e një trupe të cilën funksionon në mënyrë kolegjale. Pavarësisht aktivitetit individual të uaj. Dhe njihni shumë mirë se cilin për jush, kolegun të uaj, bashkëpunëtorin të uaj. E njihni në mënyrë perfekte. Një çështje tjetër, i nderuar Zoti Prokurori i Përgjithshëm, që desha ju adresoj, për cilën do të mbetem edhe personalisht shumë i angazhuar, ka të bëjë me mënyrën e ndjekjes penale në tërësi, natyrisht, ndaj të gjitha krimeve, por në mënyrë veçantë ndaj dhunës dhe gruas. Dëshiroj që ne të gjithë së bashku të bëjmë të qartë opinionit tonë publik, të bëjmë të qartë shoqërisë tonë, që ky vullnet i shprehur nga institucionet që po bëhet çdo ditë më i fortë. Kjo gatishmëri e shprehur. Kjo kulturë për ne në konsolidim, që e konsiderojmë dhunën ndaj gruas si një akt të rëndë kriminal dhe të patolerueshme, është serioze, dhe kjo do të bëhet vetëm përmes mënyrës se si do të ushtrohet ndjekja penale nga ana juaj në këtë rast. Do t'ju kërkoja tolerancë zero dhe politikën më të ashpër të mundshme penale ndaj akteve të tilla. Vetëm këtë formë dhe këtë mënyrë ne do të dekurajojmë ata individ të cilët me dhunën ndaj gruas manifestojnë nivelin më të errët kriminal dhe kulturën më të prapambetur dhe të papranueshme për shoqërinë njerëzore. Në këtë fush, natyrisht shumë kontributorë shoqërisë kanë rolin e tyre. Sensibilizimi, trajtimi, aspekti social, aspekti edukativ, kulturor, por thelpsori i cili orienton pastaj dhe fut në kanalin e dur të gjitha këto kontribute të tjera është ligji. Dhe përfaqësuesit e ligjit jeni ju. Prandaj merrni përgjegjësi të mëdha, jo vetëm profesionale, por dhe shoqërore në këtë çështje. Natyrisht që të gjitha punët tuaja, aktivitetet tuaja, të cilat janë shumëta, kërkojnë nivel profesionalizmi,
kërkojnë kurajo, kërkojnë përkushtim, por do të ishin të mangëta pa një nivel të lartë të bashkëpunimit me institucionet dhe agjensitë e tjera lizbatuese. Ka një sër aktesh, ligjore dhe ligjore, të krijuara, të amenduara, të cilat e parashikojnë dhe i koordinojnë të bashkëpunimit. Por kjo kërkon praktik, konkret, çdo ditë, çdo dosje, çdo çështje, duke bashkëpunuar ngushtësisht, do të keni mundësinë më të mirë të mundshme për të përcaktuar dhe përgjegjësitë individuale të çdo institucioni apo përfaqësuesi institucioni tjetër. Mungesa e bashkëpunimit do të krijojë atë që secili do t'i hedhë përgjegjësi njëri tjetrit. Ligji ju ka dhënë prioritet në kontekstin e punës dhe përgjegjësisë tuaj e tipit. Ju ka dhënë prioritet mënyrën se si do të adresohet ky bashkëpunim. Dhe përsa kohë ju ka dhënë prioritet përgjegjësia më e parashkruaj, për ta kërkuar, për ta kërkuar, për ta kërkuar këtë bashkëpunim. Edhe kur ai refuzohet, apo nuk ofrohet, apo neglizhohet për të ofruar, kemi të gjitha instrumentet të duhura, institucional, por dhe hapësirën publike për t'i denoncuar. Dhe ka ardhur koha që gjithse kushi, gjithse cili, çdo institucion, të mbdalë zot përgjegjësive të tija, ligjore dhe institucionale. Por kjo bëhet duke tentuar maksimalisht, pa u lodhur, pa u tërhequr. Jo një herë, por me dhjetra e dhjetra herë. Kjo është performanca që të regonë pasaj se sajrë i përgjeshme është raport të jynë qytetarë dhe institucionale. Pa u lodhur, pa u tërhequr. Jo për të lënë përgjegjësinë tjetrit në derë, po për të punuar së bashku. Ka avantazhe përsëris dhe njerë, ai i të cilin ligji ka dhënë rolin prioritar, për ta iniciuar dhe koordinuar bashkëpunimin. Vënë në eficiencë më të madhe të policisë gjyqësore, është padyshim jo vetëm detyrë, por dhe tregus i artit menaxhues të prokurorit. Do shta ka ardhur koha që prokurorit merret pak më shumë me hetimin vetë. Kemi krijuar disa praktika të largimit dal nga dal nga hetimi drejt për drejt prokurorit. Duke kërkuar çdo gjë oficerit policisë gjyqësore, largimi nga hetimi dëmton profesionalisht. Do shta ka ardhur koha të shikojmë mënyrën se si duhet përfshirë dhe të vërtetë dhe më shumë vetë prokurorin e tim. Sepse jam i bindur që dhe eksperienca, por dhe mundësit profesionale, janë më të shumë të atë prokurorin, për të përfshirë dhe i vetë, drejt për drejt në e tim. Naturisht, mund të duket pak komode, që thjesht ta shohim dhe ta monitorojmë nga larë këtë hetimin. Por nuk është koha e komoditetit, është koha e përgjegjësisë, është koha e kontributit të nderuar miq. Dhe unë jam i bindur që secili prej jush ka një ndërgjegje të madhe qytetare që mund të japë një kontribut. Dhe unë do t'i kërkoja prokurorit përgjithshëm ta zgjonte këtë ndërgjegje qytetare tek çdo prokuror rubrikës. Do të kërkoja çdo prokurori të rrethit ta zgjonte këtë ndërgjegje qytetare tek çdo prokuror rubrikës. Nuk besoj që është praktikë e mirë që në raportin me balancës
ndosje dhe për çështjeve timore. Përqindja e çështjeve të nisura kryesisht është e papërfitshme. Ligji dhe ligjvënësi ka dhënë një mundësi të madhe përmes nisjes e timit kryesisht. Dhe këtë e ka bërë duke patur parasysh rreth parë të shfrytëzohet në emër të interesit publik, në emër të interesit ligjit, kapaciteti profesional i prokurorit tonë. I është dhënë për t'i krijuar hapësirën që askush të mos i bëhet pengesë prokurorit tonë për të hetuar veprimtarinë kriminale, në çdo lloj forme dhe natyre qofshin ato. E dobët përqindja e hetimeve kryesisht. Që do të thotë, s'kemi marrë përsi për përgjësi. Madje është niveli i dobët dhe i profesionalizmit, sepse një prokuror profesionist ka pasion hetimin dominohet në çështjet e nisura kryesisht. Dhe nuk pret vetëm rastet e ardhura depozituara në ti. Ky është besimi që kam unë. Por, ju siguroj që këtë e kam marrë si impact dhe nga biseda që kam pasur me 10-10 prokurorë që atyre ditë. Prokurori përgjithshëm ka folur me shumë të drejtë këto ditë, në lidhje me një fenomen të papranueshëm, i cili është bërë evident me rrjedhjen e informacionit të hetimit. Dikush thot që ka arritur ta marrë media. Jo. Kur themi rrjedhje informacioni, natyrisht rrjedhja informacioni do të bëhet përmes një instrumenti, dhe instrumenti i vetëm është media, kuptohet. Do informacionet rrjedhin nga ata që menaxhojnë dosjen. Ose nga ata që kanë akses tek personat që menaxhojnë dosjen. Kjo është një veprimtari e pastër antiligjore dhe që duhet hetuar. Se në rrëth parë shkatëron drejtësin. Nuk shkatëron vetëm qështjen për kacit, dosje për kacit timore. Por dekurajon një sistem të tërë. Mund të bëhem për arsye avat ndryshmet. Nuk ka asnjë lloj rëndësi arsye, të gjitha arsyet janë dënushme dhe të papranueshme. Të ndërruar prokuror, si qytetar i këtij vendi, por dhe duke pasur privilegjin e të qenit president i Republikës, dëshiroj të adresoj një konkluzion të njëjtë. Besoj plotësisht në mundësinë e plot për çdo prokuror për të qenë shumë i suksesshëm. Por natyrisht ky sukses i tij kërkon disa kritere. Kërkon të përmbush këto kritere. Më i pari është profesionalizmi, i cili nuk mungon. Mund të kemi individ shumë të izoluar që shfaqin nivele të dobëta të profesionalizmit. E këtë nuk e preshtur. Por majoranca dërmuese ka nivellet e larta të profesionalizmit. Kjo është e sigurt. Së dyti është kurajë, guximi. Edhe në këtë kriter jam i bindur që nuk mungon. Nuk mungon tek pjesa dërmuese e prokurorëve. Së treti është ajo që e përmenda ndoshta edhe pak më parë. Ta adhurosh, ta duash profesionin e hetues. Fakti që të gjithë ju jeni bërë pjesë e këtij organi, e këtij instrumenti me vullnet plot,
do të thotë që shironi, adoroni. Askush nga ju nuk ardhën në sforcuar. Dhe kjo krijon bindjen që e doni këtë profesion. Por këto, sa do me shumicë që të ekzistojnë dhe të konsoliduara që të jenë tek secili për jush, do të bëheshit paqena. Do të bëheshit paqena nëse dikush i prokuror bie pre e dy armiqve më të mëdhenjt të tij, të lojrave politike të pakë politike dhe së dyti të joshjes nga ana e grupeve kriminale. Nga të dyja vallet po u futët nuk dili dot më. Prandaj, do të inkurajoja një qëndrim dinjitos tuaj, larg përdorimit politik në palët politike, cilët kanë punën e tyre, betejën e tyre, konkurrimin e tyre, fushën e tyre. Do të kërkoja një izolim tuaj në tërsisht nga qasja dhe ofrimi nga joshja që mund të vijë nga individ apo grupe kriminale. Kjo do të bëjë shumë të fortë. Kjo do të bëjë shumë të fortë sepse profesionalizmin e keni, dëshirën për profesionin e keni, kurajon e kemi, do të forcojmë së bashku, prandaj do të jemi të suksesshëm. I nderuar Zoti Prokurori i Përgjithshëm, të nderuar prokuror, unë pata kënaqësi shumë të veçantë të isha sot me ju, sepse pata rasti më të mirë për të biseduar së bashku, për të shprehur përgjegjësitë tonë të përbashkëta, për të shprehur objektivat dhe atë çka unë kërkoj si president i Republikës nga trupa e akuzës, ashtu siç kam besimin e plot për një lëvizje të fortë profesionale, ligjore, të organit të akuzës, të prokurorëve tanë. Unë dëshiroj që gjithë se cilin për jush të shoh sa më shumë të sukses shumë të kurën e tina. Mbetem absolutisht i hapur dhe i gatshëm, Zoti Prokurori i Përgjithshëm, për diskutuar së bashku çdo problematikë, çdo shqetësim, çdo sfidë që mund të ndeshet në punën tuaj të përditshme. Jam i gatshëm për të mbajtur zërin lart dhe shumë të fortë në emër të interesave profesionale dhe qytetar dhe njerëzor tuaj. Këtë ja u garantoj në mënyrë shumë të sinqertë, në mënyrë drejt për drejt. Sepse jam i bindur që në tërësi ambienti ynë është pozitiv për të mbështetur fuqishëm në punën dhe funksionimin tuaj. Por asgjë nuk mund të bëhet reale nga këto dhe nuk mund të lëvizet nëse reagimi më i parë nuk do të vijë nga vetë ju. Edhe njëherë, unë të mbarë të gjithë dhe sytë, juve në këtë detyrë, unë të mbarë dhe njëherë, Zoti Prokurori, për gjithë shumë dhe suksese. Faleminderit për vëmendjen.